Vendet e Bashkimit Evropian hodhën poshtë një plan franko-gjerman për të rifilluar takimet zyrtare me presidentin rus Vladimir Putin. Në një deklaratë në orët e para të mëngjesit të së premtes, udhëheqësit e BE-s thanë se ata vetëm do të shqyrtojnë formatet dhe kushtet e dialogut me Rusinë. Bashkimi Evropian është thellësisht i ndarë në çastin e tij ndaj Moskës. Rusia është furnizuesi më i madh i gazit natyror të BE-s dhe luan një rol kryesor në një seri konfliktesh ndërkombëtare, e çështjesh të lidhura me interesat strategjike të Evropës, përfshirë marrëveshjen bërthamore të Iranit dhe konfliktet në Siri dhe Libi. Nuk ishte e mundur të bijem dakord që duhet të takohemi me njëherë në nivelin e lartë, ku për mua është e rëndësishme që formati i dialogut të ruhet dhe të punojmë mbi të. Personalisht, unë do ta shija një hap më të guximshëm. Gjatë takimit, udhëheqësit e Bashkimit Evropian u përplasën me kryeministin e Hungarisë rreth legjislacionit të ri që u ndalon fëmijëve dhe të rinjve, librat, filmat dhe përmbajtjet që flasin për seksualitet tjetër, përveç heteroseksualitetit. Liderët këmbgulën që diskriminimi nuk duhet toleruar dhe se ligjëri hungarez bie ndesh me vlerat themelore të BE-s.